Në rrugën Jusuf Sokoli të rinjtë Akt for Shkodra, Këshilla Rinore, Qendra Atelje dhe nxënës të shkollë të qytetit zhvilluan një aksion mjedisor në kuadër të iniciativës për shtimin e hapësirave të gjelbra në lagjet e Shkodrës. Gjatë këtij aktiviteti u mbollën 50 pemë frutore në hapësira dhe kopshte komunitare. Kjo nismë, e cila nisi muajin e kaluar në zonën Xhabijes, po vjen për dytin muaj radhazi, duke synuar zgjerimin e gjelbërimit urban dhe përfshirjen aktive të rinjve në kujdesin për mjedisin. Me lirimin e hapësirave publike, neve na është hapur mundësia që të krijojmë këto lloj iniciativash në mënyrë që t'i shërbejnë komunitetit, në mënyrë që edhe komuniteti t'i shfrytëzojë dhe pikërisht kush më mirë se rinia mund të bëjë këto iniciativa dhe kush më mirë se të rinj që janë të shumtë sot në numër mund të realizojnë këto lloj projektesh kaq të bukura dhe kaq të nevojshme për qytetin e Shkodrës. Unë ndihem shumë mirë që po marr pjesë në këtë aktivitet, unë kam marrë pjesë edhe herë tjetër në këtë aktivitete. Unë gjithashtu kam më shumë kënaqësi sepse jam banor i kësaj lagje këtu ku jetoj, edhe do ishte mirë që me mbjasë më shumë pemë këtë lagje. Ky ishte edhe qëllimi, që ne të ofrojmë atë që është më e mira për qytetin tonë dhe jam shumë e lumtur që nga aksioni në aksion kemi një rritje vullnetarësh të cilët po japin mesazhin e tyre më të mirë të mundshëm për qytetin e tyre dhe për qytetin tonë. Ne jemi nxënës të shkollës Salo Alili dhe shfrytëzuam orën qytetarisë që të mbjellim sa më shumë pemë. Dhe kjo na bën që qyteti i Shkodrës të ketë sa më shumë gjelbërim dhe ne tashmë kemi një pemë me emrin tonë. Sot ju bashkume misionit Akt for Shkodra për mbledhjen e disa pemëve për një komunitet dhe për banorët. I ftoj edhe të gjithë rinjt, cilët me marr pjesë për gjelbërimin e natyrës. Secila prej pemëve mban emrin një aktivisti si simbol i angazhimit personal dhe përgjegjësisë qytetare, nisur do vijojë edhe në muajin e vazhdim si pjesë e një plani të qëndrueshëm për rritjen e hapësirave të gjelbra dhe ndërgjegjësimin mjedisor në qytet.